Jo, tërbije dhe edukat, tha e ka në vetën një plak Ibn Gjozi Rahimahullah, e ka vetën një plak para namazit të drekës, po merë tha abdes në shadërvan. Alim ka qenë, djetar ka qenë ki hoqë Ibn Gjozi, e ka vetën në shadërvan, i ka thonë, abdes po merë, ka thonë po, po marë abdes, ka thonë po herët, ka vakt, ala dreka, ka thonë, ala s'ka thia, ala zoni, ka vakt, herët po merë abdes, 10-15 minuta herët, ka thonë, unë nuk e priti me thirë Rezani, me më thirë Rajmu, pra se me më thirë shkoj ullë në ndygoj, mrejnë në gjami e ngoj e zanin. Edhe këshirë Samira, ashtë sevap me mundësi, kur nisë e zanin me thirë, mësë rëjnë në bërë gjamiës, mësë rëjnë shadovan, ke mora abdesë e thash rëjnë, ka dale se e zgatën ki, ki ka tëra vite, gata ki me zini, si që janë nisë asë nalë. Se vata është në gjami me hi, me ngu më e zinin, dhe ka thanën Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dalë për temi, ka thanën,